Jemi rikthyer në studio, do të flasim për një temë të veçantë që Euronews Albania do ta mbulojë gjithsesi, duke filluar nga dita e nesërme, bëhet fjalë për Tirana Connectivity Forum 2020, i cili do të mbahet për herë të gjashtë nga Instituti për Bashkëpunim dhe Zhvillim në Tiranë, në bashkëpunim me Fondacionin Konrad Adenauer, Fondacionin Friedrich Ebert dhe Fondacionin Hans Zidel në patronazhin e presidencës gjermane të Këshillit të Bashkimit Evropian. Për herë të parë, ky forum do të zhvillohet në kushte të jashtëzakonshme të një pandemie globale që do të jetë pikërisht edhe fokusi i bisedimeve të këtij eventi, ku nuk do të mungojnë folës të rëndësishëm. Sekretet do t'i zbulojmë pak më vonë gjatë bisedës, se ky është i vetmi event që mbulon dhe temat e konektivitetit, ndërlidjes, reformave dhe zgjerimit në Europën juglindore, që është kthyer në pikë referencë për diskutimin e iniciativave për ndërlidje në Ballkanin Perëndimor, duke sjellë dhe duke zhvilluar ide inovative, si dhe duke informuar për procesin e Berlinit, konektivitetin dhe bashkëpunimin rajonal. Tirana Connectivity Forum në bashkëpunim pra edhe me Institutin për Bashkëpunim dhe Zhvillim në Tiranë do të transmetohet dhe do ndiqet live nga Euronews Albania. Kemi një bashkëpunim për herë të parë, Ardian Haçkaj, faleminderit që jeni në studio, drejtori i kërkimit në Institutin për Bashkëpunim dhe Zhvillim. Faleminderit për ftesën. Dhe nuk, do i themi disa sot, po do i themi të tjerat edhe në ditët e ardhshme. Më lejo të prezantoj fillimisht të ftuarit me cilët do të diskutojmë mbi këtë temë. Është në studio Deda Barbullushi, përgjegjëse e zonës rajonale ekonomike në zyrën e kryeministrit. Mbrëmë. Faleminderit që ndodheni këtu. Do të jemi në lidhje drejt për drejt me Pranvera Kastratin, eksperte për ndërlidjen ekonomike dhe digjitale. Mirëmbrëma. Faleminderit profesor. Ju flisni nga Sarajeva. Po. Kënaqësi që jeni me ne. Dhe nga Brukseli është Ernest Bunguri, korrespondent i Euronews Albania. Mirëmbrëma Ernest. Mirëmbrëma Ilva. Kthehemi në studio. Ardian, çfarë ka të veçantë Tirana Connectivity Forum 2020? Së pari, forumi ndërlidhshmërisë së Tiranës ose Tirana Connectivity Forum është një event që nuk është vetëm për Shqipërinë, por as për rajonin. Është në fakt një forum që mbledh së bashku ekspertët më të mirë të konektivitetit në Shqipëri, në rajon, në Evropë, por edhe në botë. Për shembull, nesër ne do të kemi mundësinë të lidhemi me nga personat më të njohur në qoftë nga New Yorku, qoftë edhe nga Shanghai, që do flasim për konektivitetin transport, në energjin, digital, ose edhe ndërmjet njerëzve. Është hera e gjashtë që ne e bëjmë, është një bashkëpunim shumë i ngushtë që, siç e përmendët edhe juve, bëhet me tre fondacionet politike gjermane, Konrad Adenauer, Friedrich Ebert dhe Hans Zeidler, dhe kjo është diçka në vetvete shumë interesante, sepse janë është rasti i parë dhe i vetëm kur këto tre fondacione bashkëpunojnë, edhe ky është Tirana Connectivity Forum. Interesante, se dhe aty ka dinamika të ndryshme. Vetëm se pandemia sigurisht e vuri në pikpyetje ndoshta edhe mënyrën si do të mbahej ky forum. Po nga ana tjetër duket sikur u kthyen avantazh. Panelistët do të jenë të një niveli jo vetëm gjeografikisht, por edhe politikisht të rëndësishëm. Absolutisht. Në forumin ne fillojmë ta planifikojmë që në fillim vitit, që në shkurt, forumi bëhet gjithmonë gjatë vjeshtës. Edhe në shkurt, domethënë nuk ishim të sigurt a do ta bëjmë apo zota bëjmë me pandeminë që domethënë plasi pasaj në mars. Por, do më thonë, mënyrë e bashkëpunimit ka të ngushtë mbi gjitha dhe me Euronews, për cilën deshat ju falenderoj, na ka dhënë jo vetëm vizibilitet mediatik, por na ka dhënë dhe mundësinë teknike dhe mbështetjen teknike dhe logjistike për ta ndërtuar këtë event gati pa ndjerë mungesën e prezencës fizike. Mund të përmend tu për shembull disa emra që ndoshta kanë përfituar nga fakti i ndërlidhshmërisë digjitale. Do të kemi presidentin Romano Prodi që do të flasë për ndërlidhshmërinë në mes Italisë edhe anës lindore dhe Adriatik. Kemi një përshëndetje, një adresim nesër nga komisioneri Varheli, për shembull, për të përmendur dy nga speakerët që do të flasin. Do doja të pyesë pak pranverën për rolin e RCC-s në këtë agjendën e ndërlidhshmërisë gjatë pandemisë, pranvera. Faleminderit. Këshilli i Bashkëpunimit Rajonal është i angazhuar në ndërlidhjen digjitale në mënyrë të veçantë, agjendë e cila për herë të parë u bë rajonale në samitin e Triestes, ku liderët e Ballkanit Perëndimor vendosën ato në prioritetet e tyre. Dhe ndërkohë ajo vazhdon të mbetet prioritet sot i Këshillit të Bashkimit Rajonal, por jo vetëm, edhe i institucioneve dhe organizatave të tjera që mbështesin Ballkanin Perëndimor në integrim. Në mënyrë të veçantë, gjatë pandemisë,
duke patur parasysh edhe nevojën për të ndërlidhur më mirë ekonominë dhe duke patur parasysh edhe nevojat që të gjithë qytetarët patën, Këshilli Bashkëpunimit Rajonal më njëherë iniciojë një proces i cili mundësoi kanalin jeshila të që njihet tashmë si Green Lane në gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor, që mundësoi le të themi fluksin e mallrave tregtare, po njëkohësisht edhe të barnave dhe ilaçeve që ishin shumë të domosdoshme për vendet e Ballkanit Perëndimor, duke patur parasysh që rezultati pandemisë, koha e pritjes në kufi, në pikat e kufirit midis vendeve të Ballkanit Perëndimor, por jo vetëm, dhe ato të Bashkimit Evropian, ishte e lartë. Mund të them që mbas një pune shumë të mirë që Këshilli Bashkimit Rajonal në bashkëpunim me sekretariatin e CEFTE-s dhe me sekretariatin e komunitetit të transportit, natyrisht në guidën dhe në udhërfimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor, angazhim politik shumë të lartë të gjitha vendeve, mundësoi që le të themi kanali i jeshilit të funksiononte shumë mirë dhe gjatë tremujorit të dytë të 2020-s, për shembull, mund të thuhet që 57% e pikave të kalimit të kufirit që janë monitoruar në vendet e Ballkanit Perëndimor kanë kohën e pritjes 20 deri në 40 minuta, çka tregon realisht që kjo praktik dha rezultatet e veta. Po kuptohet që nuk është vetëm kjo ajo që RTC-ja ka bërë, ka dhe shumë elementë të tjerë që lidhen me marrëveshjen roaming, me bërjen e samitit digital e me radhë, për cilat mbase në... Mund të flasim, edhe do jetë dhe forumi, po mund të flasim në vim. Zynja Përpullushi, apo reagon dhe sa përfiton Shqipëria nga kjo agendë konektiviteti? Faleminderit, Ilva. Në fakt, agenda ndërlidhjes e lançuar që në 2015 ka qenë pjesë e rëndësishme një vizioni politik caktuar. Këtu përmend pak presidenca gjermane, është lançuar si pjesë e procesit Berlinit, që do thotë si një pjesë organike dhe vizionit për zgjerimin dhe antarësimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor, afrimin e tyre me Bashkimin Evropian. Por gjithmonë me fokus, po themi, zvoglimin e atij, po themi, diferencës të madhe ekonomike, të zhvillimit ekonomik mes vendeve të Bashkimit Evropian dhe vendeve të Ballkanit Perëndimor. Dhe si që kemi vënë re, këto diferenca ekonomike, këto dallime ekonomike, janë në fakt thelluar dhe për shkak pandemisë dhe mëte, po të marim për shembull edhe për referencë studimet e Bankës Evropiane për zhvillimin apo burimeve tjera. Ballkani Perëndimor do tjetë rajoni i cili është prekur më shumë nga pandemia në krahasim me rajonet e përfshira ose që janë pjesë e mandatit të institucionit që përmonda apo burimeve tjera. Kjo bën dhe më të nevojshme pikrisht ndërlidhjen dhe investimin në ndërlidhje. Shqipëria ka, sigurisht ka përfituar ashtu të vendet tjera të rajonit, projekte të rëndësishme, po themi, në planin objektive, në planin material, përsa i përket ndërlidhshmëris në fushën e transportit, në fushën e transportit hekurudhor, që kemi për shumbull lidhjen e Tiranës Durrësit me aeroportin e Rinasit, apo kemi pjesën në projektin në fushën... Kryen ende projekte në letër, besoj, nuk, apo kanë kalu në fazë? Janë studime të cilat po kryen tashmë dhe janë gati për të filluar. Dhe më thënë, ne po të kemi parasysh periudhën ose procedura që nga fitimi i aksesi në... që nga marja, po themi, e projekt dhe të aksesi në financim, nuk është një periudhë shkurtër. Dhe këto janë disa gjëra që ne mund të diskutojmë në vim kur flasim pas edhe nesër gjatë konferencës për sa i përket pikrisht paketës ndërlidhjes se çfarë mund të përmirësohet në këtë. Meqenëse jemi tek paketa e Bashkimit Evropian për rritje dhe investime, do të përfitojë Shqipëria? Patjetër që do të përfitojë. Mund t'i themi shifrat apo janë duhen të thënë gjatë forumit? Kjo përkon lançimi i kësaj pakete përkon fakt dhe me planifikimin për IPA-t për 7 vjeçarin që vjen për Ballkanin Perëndimor. Ajo që farë është premtuar nga Komisioni Evropian është një rritje prej 13%, që është shumë ambicioze në fakt, e fondeve të cilat do të akordohen për Ballkanin Perëndimor. Përveç këtyre që janë fondet e para aderimit, flasim dhe për një paket financimi investimesh që janë kombinim edhe grantesh, por jo vetëm grantesh, por dhe UH-sh të institucioneve financiare ndërkombëtare, për shembull, Banka Evropiane për zhvillim dhe rindërtim, apo Banka Qendrore Investimeve, apo KFV-ja dhe institucionet tjera, të cilat do shkojnë pikrisht në ato fusha, kryesisht ndërlidhje transport, ndërlidhje në fushën e digitale, apo ndërlidhje edhe në fushën energjetike, vektor këto të cilët janë të rëndësishëm dhe për vetë Bashkimin Evropian. Ajo që ndoja të toja në këtë drejtim, është që ajo që farë pritet nga kjo paket investimesh, është jo vetëm që të thallojnë bashkëpunimin rajonal, ndërlidhjen rajonale, por dhe të përafrojnë
rajonin drejt bashkimit evropian. Dhe këtu ndosha mund të zgjatëm pak më tej, edhe kur flasim për e përmendi pak zonja Kastratin në lidhje me korridoret e gjelbra, si një prej mënyrave jo vetëm për të thelluar ndërlidhjen rajonale për sa i përket transportit dhe tregtisë në rajon, gjë që u demonstrua gjatë periudhës pandemisë, po për të bërë të mundur, dhe ky është prioriteti ynë, dhe një qëndrim që Shqipëria e ka shprehur që nga marsi i këtij viti ndër vijim, bërja mundur që ky projekt, kjo iniciativë të zgjerohet dhe me vendet kufitare, por që janë anëtarë bashkimit evropian. Dhe këtu kemi parasysh, po themi në rastin ton, pikën e Kakavijës, që është pjesë e korridorit gjelbër, me Greqinë të kemi të njëjtat procedura të përshpejtuara, kemi të njëjtën infrastrukturë për mallra prioritare si për vendet e Ballkanit ashtu dhe mata. Ky do ishte një hap i parë drejt, po themi, konvergimit të dy tregjeve. Dhe me Greqinë ka filluar ndërkohë, domethënë, projekte të ngjashme për ndërtuar pika kufitare të përbashkëta për transportin e korridorit. Po, Ernest, si shihet në Bruksel procesi i Berlinit dhe çfarë përfitojnë vendet e Ballkanit? Ilva, atëre, si që tha edhe zonja Barbulushi, Brukseli jo vetëm që është i përfshirë tërsisht në atë që quhet procesi Berlinit, por procesi Berlinit erdhi në një moment kur interesi për rajonin ishte në pikën më të ulët para disa vitesh. E dim që bëhet fjalë për vende për cilat ka marrë shumë kohë dhe rruga e integrimit tyre është zgjatur dhe ishte pikërisht Gjermania, një nga vendet më të rëndësishme dhe më me peshë, që rinisi interesin dhe ringjalli interesin për gjithë rajonin e Ballkanit, pasi bëhet fjalë për një rajon që është brenda Bashkimit Evropian, i cili nuk është akoma i përfunduar si projekt pa integrimin e kësaj pjese që ka një dallim shumë të madh me gjithë pjesën tjetër të Bashkimit Evropian. Dhe Komisioni Evropian e ka ndjekur nga shumë afër dhe është tërsisht i përfshirë në procesin e Berlinit, në të gjitha takimet, në të gjitha projektet që bëhen, për të kthyer pak në kohë dhe për ta bërë më të kuptueshme për publikun, do të thoja që para 20 vjetësh, qofse mbani mend, bëhej fjalë për korridorin 8, pra edhe kur Ballkani ishte më larg, Bashkimi Evropian parashikonte investimet në jugun e Italisë, në Bari, me pjesën e Kurudhës që mendohej që do të lidhej me transportin që do të vinte nga Shqipëria, apo korridorin 10 që vjen nga Greqia që do të lidhej me korridorin 8 nga Shqipëria, dhe që atëherë parashikohej që mbas 20 vjetësh, dhe po flasim për vitet kur jemi sot, pra, sa do të ishte numri i pasagjerëve në aeroportin e Tiranës, ku do të shtriheshin fibrat optike, si do të veprohej me ndërlidhjen, dhe çdo gjë shihet në një kohë afatgjatë, sepse bëhet fjalë për një rajon i cili duhet të bashkohet, duhet të ndërlidhet jo vetëm me infrastrukturën e ndryshme, qoftë hekurudhore, atë detare apo rrugore, por duhet edhe të ndjek gjithashtu, e dim që agenda digjitale dhe agenda e gjelbër, tashmë e kemi biseduar disa herë dhe bashk, është një ndër prioritetet e Bashkimit Evropian dhe gjithçka shihet edhe për të ardhmen që ky rajon të arrijë pak nga pak të kap ato prioritete që ka Bashkimi Evropian. Flasim për tregun më të rëndësishëm në botë, i dyti i fuqishëm dhe që ndikon në gjithë ekonominë e botës, dhe sigurisht që Ballkani nuk mund të integrohet veçmas shtet më shtet në këtë treg, nuk mund ta përballoj, por duhet bashkohet i gjithi pak nga pak që të vi këtu. Dhe për pjesën e investimeve, ashtu siç u tha, po përgatitet pikërisht paketa investimeve dhe paketa financiare. Kemi parë komisionerin Varhei që të mbajë takime me të gjithë drejtuesit e rëndësishëm, jo vetëm me Këshillin e Bashkëpunimit Rajonal, jo vetëm me drejtuesit e Bankës Evropiane për Investim, por edhe me atë për investim dhe zhvillim, rindërtim dhe zhvillim, dhe po përgatitet një paket që do të vi bashkë me buxhetin e ri që shpresojmë të miratohet nga Bashkimi Evropian, sepse aty jemi dhe ne, por arsyesa bëhet fjalë dhe për fondin e rimëkëmbjes për vetë Bashkimin Evropian, që siç u tha e konfirmoi edhe unë, është një rritje prej 10 deri 13% dhe që do të ndihmojë në këto financime. Ajo që duhet shpjeguar është që Bashkimi Evropian, dhe kjo ka ndodhur gjithmonë, nuk është diçka e re, është bashkëfinancues. Pra, për ato projekte prioritare, po themi në këtë rast të Shqipërisë, qeveria shqiptare do të vërë pjesën e vetë të parave, qoftë me financimet publik-privat, apo nëpërmjet huave me interesa shumë të volitshme nga bankat e ndryshme, dhe Bashkimi Evropian ndihmon me grante për një pjesë të këtyre fondeve, pra janë bashkëfinancime, dhe është një interes në rritje i ringjallur për këtë rajon. Ernest, na kujtove vitet e rinis me korridorin e 8. Po mbetemi tek Tirana Connectivity Forum. Si do të jetë zona e rajonale ekonomike 2? Shpresoj më integruar për zbrondshmi dhe më integruar me tregun e Bashkimit Evropian.
janë dy element që ne po shpresojmë ti përfshim, jo vetëm ti përfshim, po në fakt tjena edhe fili lidhës lajtmotivi i paketës 2 të masave për krijimin e zonës ekonomike rajonale 2, po themi 2021-2024. Së pari janë masat të cilat synojnë thellimin e katër lirive, pra liria, po themi qarkullimi lirë i njerëzve, i madhrave, i shërbimeve dhe investimeve, por po ashtu dhe krijimi një hapësire të përbashkët rajonale digitale, krijimi një hapësire të përbashkët rajonale për inovacionin dhe politikat industriale dhe krijimi i një hapësire për investimet, një hapësire, po themi, rajonale. Këtu është shumë e rëndësishme aspekti të quaj unë software, ose ajo që është ndërlidhja, Adriani e përmendi pak ndërlidhja mes njerëzve, kur flasim për pjesën e tregtisë, kur flasim për shkëmbime tregtare, kur flasim për zhvillimin ekonomik, nuk mund të lëm pa përmendur këtu edhe pjesën demografike, pjesën e zhvillimit social-ekonomik të rajonit. Mund të flasim për ndërlidhje në fushën e transportit, si që folëm në fillim të kësaj bisede, për ndërlidhje më të mirë me segmentve të ndryshme të koridorit 8, apo të koridorit mesatar, apo tjetër, por kemi parasysh, kur mes shteteve në zonat, po themi ndërkufitare, njerëzit po ikin, nuk ka shumë njerëz, komuniteti atje nuk është shumë i zhvilluar, atëherë kot flasim për ndërlidhje. Prandaj duhen këto dy element, po themi pjesa soft që lidhet me aspektet social-ekonomike dhe ajo që lidhet me ndërlidhjen fizike, me transportin, me aspektin digital e tjerë, tjenë të harmonizuara. Dhe pikërisht ky është elementi që ne po përpiqemi ta përmirësojmë dhe më fort ta thellojmë më shumë në paketën e masave për rea 2-shin. Aspekti dytë, dhe këtë nosha kam nevojë për disa sekonda për ta shpjeguar, në lidhje me integrim me tregut rajonal me atë të Bashkimit Evropian. Tregu rajonal evropian, në fakt hapësira ekonomike, rajonale, nuk është menduar kur të paktën nga ana Shqipërisë të jetë një xhep ose të jetë një rajon i veçuar nga ajo e bashkimit, nga tregu i Bashkimit Evropian. Në fakt, siç e përmenda në fillim, si pjesa ndërlidhjes, po themi agenda 2015 e ndërlidhjes, ashtu dhe agenda e zonës ekonomike rajonale të lançuar në 2017, kanë qenë pjesë organike e një vizioni politik që lidhet me përafrimin e këtyre vendeve, afrimin e tyre progresin drejt Bashkimit Evropian dhe zhvillimin e tyre ekonomik. Prandaj është e rëndësishme të mbajmë këto dy shtylla të këtij vizioni. Në këtë drejtim, në paketën e masave për rea për zonën ekonomike rajonale 2, ne po mendojmë për disa ndërhyrje, si për shembull, po themi në politikën e investimeve, marrëveshje dypalëshe mes vendeve të Ballkanit Perëndimor me Bashkimin Evropian për sa i përket mbrojtjes investimeve, për sa i përket përmenda pa korridorin e gjelbër për shtrirjen e gjithë pikave të kalimit doganor të njëjtës, po themi metodologji të përmirësimit të infrastrukturës, kalimit të dhënave në kohë reale etj. Po ashtu dhe jo më pak e rëndësishme agenda digjitale dhe këtu kam parasysh një prej arritjeve kryesore, po themi, të agendës së zonës ekonomike rajonale, pikërisht marrëveshja për unifikimin e tarifave roaming, të nënshkruar vjet në samitin digital, e hyrë në fuqi si vjet, dhe shpresoj deri jo ka një fazë të dytë. Nuk iku sepse njerëzit nuk e dinë në fakt, Ilva. Njerëzit nuk e dinë në fakt që deri vitin që vjen do jetë implementuar për gjitha vendet, në gjitha zonat, që ne kudo që lëvizim, do kemi të njëjta tarifa. Dhe përmetej në paketën e dytë të zonës ekonomike rajonale, parashikohet dhe parafrimi i tarifave të roaming me vendet e Bashkimit Evropian. Kjo është shumë e rëndësishme. Pra, po të ecim në mënyrë inkrementale, në mënyrë graduale, po të kemi të shkojmë drejt unifikimit të këtyre. Është një plan pune që po përgatitet pikërisht për këtë, dhe unë mendoj do jetë një hap shumë inovator dhe shumë radikal, po themi për mirë në këtë drejtim. Kur të ndodh kjo do na kuptoj publiku më shumë, do edhe më vëmendshëm ndaj agjendës europiane dhe kur flasim për rajonin përgjithësi. Edhe kjo është nga një arsye më tepër për t'u thënë edhe njerëzve që na dëgjojnë këtë moment që janë evente që ndoshta duken pak abstrakte, por që kanë ndikim të drejtë për drejtë në jetën e përditshme. Për shembull, nga panelet nesër direkt eventi fillon orën 2 çerek me një përshëndetje nga komisioneri Varheli. Pastaj fillojnë për një herë me impaktet, çfarë impakti ka pasur pandemia në transportin në Ballkan, për shembull, janë gjëra që prekin jetën e përditshme të çdo qytetari. Më vonë, nga ora 3 deri në orën 4, diskutohet që kush janë industritë ose sektorët ose aktorët ekonomik, jo vetëm në Shqipëri, po në Serbi, në Maqedoninë e Veriut, në Kosovë, Maqedoninë e tjerë, që kanë qenë më të suksesshëm, kush më interesante për të investuar, kush më interesante për të orientuar. Edhe, domethënë, këto gjëra po ndahen nga njerëz që merren me këtë punë nga specialistë që kemi fatin,
të marrin pjesë në forumin e ndërlidhshmërisë së Tiranës, edhe kjo është shumë mirë për Tiranën, domethënë jemi krenar, edhe Kastile kemi zgjedhur emrin forumi i konektivitetit të Tiranës, por gjithë vizibilitet vendit ton për diçka të mirë. Jemi krenar për këtë, por gjithashtu edhe për ta bërë Tiranën qendër të konektivitetit. Një vend ku njerëzit vinë, ku mësojnë, ku ndajnë, ku diskutojnë, ku bëjnë debate në mënyrë kulturuar, konstruktive dhe ku dalin me idera që mund të ndahen edhe nga kolegët tanë të Evropës. Faleminderit, Erdian Haçkaj, suksese me forumin, edhe institutit edhe Euronews Albania. Faleminderit Odeta Barbullushi, Pranvera Kastranti nga Sarajeva, faleminderit dhe Ernest Bungurit nga Bruxelles.